Vjet kam harxhu 140 euro rrymë. Muj. Në muj. Tash? Këtë vjet kam harxhu 285 euro në mujt. Qëtu do me thonë i pastron arrat? Po, qëtu pastron arrat. Po. Me tri makina. Po. Që e kam një procesin. Çdo ditë 4 orë në ditë ja kushton pastrimit të arrave. Që do me thonë 5 orë, 4 orë vjelëm, 3-4 orë pastrojmë. Mesatarisht 8 orë? Dikun 8 orë i kem punë të rregullta. Po. Do me thonë janë 10 ditë, deri 20 ditë vjelje. Po. E a po harxhojnë rrymë pajisjet, a se është rritë rryma? Harxhojnë rrymë. A ju ka pru ngecje pak në biznes, po, shumë. Vjet se unë me pompa i ujiti, vjet kam harxhu 140 euro rrymë. Muj. Në muj. Tash? Këtë vjet kam harxhu 285 euro në mujt. 100% ma shumë. 100%. E a ju ban me menu me lanë biznesin këto sfida që po ja Jo. bjen shtetin këtë Jo, rast? që duhet me ba që përpjekje me ngrit me solare e diçka. Që me animu. Besoj që shumë shpejti do të arrij edhe ato, që me prodhu rrymën bile të paktën E sezonën. qysh e pretët këtë parritjen e rrymës? Qysh e bëni muni si për me? Shumë ranë, shumë ranë. Se na nuk e nxjerrëm parën për çdo muj apo javë. Në të më të mujën e hinere vjeli arrën. Unë shumë e rana. A shpenzimet janë thuja ditore, mujore ki shpenzimet.